Këngëtari Luizi ka mbajtur dy koncerte për dy ditë radhasi në një diskotekë të Gjakovës. Ai ka mënitur publikun me interpretimin e tij pasi është ndruar prej muajsh në personazhin më të përfolur në media. Mirpo një gjë interesante i ka ndodhur artistit shkodran gjatë një prej koncerteve të tij në Gjakovë. Disa prej pjesëtarëve nga audienca brohurasin emrin Oltën. Me të dëgjuar këtë, Luizi bëri një reagim shumë interesant, teksa ka prirë mikrofonin në dorë dhe tha: "Olta, Olta, po çfarë Olte?" Kujtojmë që aktori Olta Gjigjari ishte një nga kundërshtarët e tij më të forta gjatë aventurës së madhe të Big Brother VIP Albania. Ai u tërhoq vetë nga gara vullnetarisht më datë 1 prill, për të përkushtuar familjes ndonse shihej si një konkurrente potenciale për në finale.